Si menaxher futbolli që udhëtoj vazhdimisht nëpër Europë duke kërkuar talente më është bërë e qartë një gjë, djem si Armando Broja nuk lindin shpesh, ai është nga ata futbollistë që nuk i sheh vetëm me sy. I ndjen me zemër. Forca, shpërthimi, karakteri dhe pasioni i tij janë të një niveli që nuk shuhet sado e ashpër të jetë stuhia. Sot kur kritikët flasin më shumë se duhet dua të them diçka që e mësoj përditë në këtë botë të futbollit. Momente të vështira kalojnë vetëm ata që kanë potencial të madh për t'u ngritur lart, Broja është pikërisht ai lloj lojtari, e kam parë gjithmonë se si talentet e mëdha testohen nga presioni nga pritshmëritë dhe nga fjalët e tepërta. Por vetëm ata që kanë zemër të fortë si Armando dalin më të fortë se më parë, Armando vazhdo ec në rrugën tënde, ti ke fizikun energjinë dhe shpirtin që kërkon futbolli modern, ke atë shkëndijë që nuk mund ta shuajë askush, Europa të sheh. Shqipëria beson. Ne jemi me ty, koha jote do vijë dhe kur të vijë do flasë më fort se çdo kritikë, golat do jenë përgjigjja. Heshtja do jetë fitore.